Titujt kryesor në shtypin e ditës, Gazeta Panorama, ekipi fushatës, Partia Demokratike, 35 emrat për debatet me opozitën. Berisha përzjedh skuadrën që do përballet me PS në ekrane në listë ministra 13 deputet dhe zvendës ministra dhe drejtor. Zogaj çështjet që mundajnë me Ramë në PD mund të rikthehem si njëri i lirë. Halimi rritje pagash për gjyqtarët e shkallës së parë dhe apelit. Opozita aleatët nuk të rriqen, duam të jemi në listën e PS-s. Berisha, zgjedhjet në mars që të mos pengohet turizmi. Përgjimi në Burg monstra i tha grua se vrava Julianin. Rrushfeti u hiqet licenca dy infermierve. Demonstratat e 25 marsit 90 në Kavaj si e kthyem në protest kundër regjimit ndeshjen Besa Partizani. Opinioni nga Arben Malaj me rritat e dështimeve të përsëritura nga Ilir Beqja, Muhabet Rrugësh për punësimin. Gazeta Shekulli, 128 vjeçaria kërkesë për të votuar pas heqjes nga lista Zane Topi e datëlindjes 1885, ka rifituar përmes kërkesës të drejtën e votimit. Zhduken dosjet e Ardian Prenjasit në Elbasan, i pandehuri i përmbahet pohimit për vrasjen e Julianit, por hetuesve u duket i pabesueshëm rrëfimi i tij. Dekania e ekonomikut të Elbasanit, kandidate e PS-s. Rriten pagat për gjykatësit e faktit, apelit dhe krimeve. Pranga shqiptarit dhe motrës trehuese, fotot e 8 të burgosurve aratisja nga Trikala. Teatri dhe fillimi i madh i Sali Berishës. Gazeta Shqiptare, kryeartikulli fyle sot në Tiranë. Pak zgjedhje të pranohet rezultati, konferenca takime vetëm me Majlinda Bregun dhe Ditmir Bushatin. Pronarja e internetit, bisedat e fundit me Julianin. Vrasja e ministrit kosovar në Tiranë, Krasniqi përplasja me Bukoshi në vitin 98. Masakrohet me shkobë bejsbolli nga fqinji biznesmeni Hoxha. Manahasa vendimin për grevuri e morëm në një part. Prostitucioni në pranga 2 mjek dhe 5 të tjerë. Ministri do rrisin pagat e gjyqtarve Jani Velet. Zgjedhjet në Maqedoni me Endu Thaçi nuk voton. Mash 31 lëndët që nuk zgjidhen së bashku. Opinioni ditës nga Shaban Murati, Qipro një shtet tek semafori. Gazeta Shqip, besimit e politikanët në minimum, shqiptarët tregohen edhe njëherë të çuditshëm, institucionet konsiderohen tërësisht të pabesueshme, por 77% e popullatës voton. Publikohen pjesë të sondazhit të financuar nga Soros, 37% e popullsisë ka frikë gjatë natës. Dalin emrat e të arratisurve nga Burgu, shqiptarët të dënuar në Greqi. Reshnik Spahiu mbështet taksën progresive të socialistëve kreu i AK-s para testit aleancës zgjedhore. Gjiknuri Kosovrasti, kryetari real i KQZ-s, zyrtari PS-s beson se KQZ është diskredituar. Shkelja qeveria rriti borxhin pa autorizimin e parlamentit. Komenti nga Ilir Çumani, mjerimi në spitale dhe morali shërbëtorve të Hipokratit. Na Fatos Baxhaku, ideologjitë e harruara. Mapo, beteja PD-PS, stili Obama kundër Blair. LSI Rama bën humor portokallie me programin për shëndetësinë. Halimi ja sa do të rrisin pagat e gjyqtarëve. Raportierës Çez manipuloi shifrat e humbjes së energjisë. Deputetët pesë emrat e parë të PS-s për Elbasanin, Rama prezanton kushin. Harvardi më i njohuri, sistemi anglosakson, kryeson 90% të listës të 100 universiteteve më të mira në botë. Grabitja e mini bashkisë numër 5 arrestohet argëtarja. Zhdukja Julianit rimere në pyetje kolegët e Prenjasit. Editoriali nga Arfled Lela, pakti me aleatët, një atentat i Ramës kundër frymës. Gazeta Dita, pa pikën e turpit, ku tretën premtimet e bujshme të çiftit kryeministror Berisha Meta. Edmond Dragoti, ofertat e Berishës në shkolla, pedofilia politike që frymëzoi gjithë atmosferën abuzive. Elbasan, minorenët në prostitucion, lista e pensioneve të ishushtarakve. Një pauzë për pranverën, një shkrim nga Arben Duka. Vjen me gazetat sportive, sporti shqiptar me Lituanin të gjithë në provë. Pritet që trajneri Debjazi të aktivizoj gjithë grupin e lojtarve në mënyrë që të krijojë një ide më të qartë se cilë do t'jenë zvendësuesit e tre mungesave të rëndësishme. Tekniku Debjazi ka menduar të shfrytëzoj miqësorën me Baltikët për të provuar të gjithë lojtarët që kanë në dispozicion. Brazil-Rusi, miqësoria e luksit që premton spektakël. Spanja shkon me mungesa në Francë. Messi dhe dy gola për të kaluar Maradonën. Vettel nuk ndalet as nga ekipi i tij. Sport Express Debjazi mirëpret rinovimin. Llogarit kuqezi ja si shkohet në botror. Berisha, flasin ekspertët, kemi gjetur siguri në portën ton. Baloteli pjekur, atë që s'do të bëja të hidhja fanellën e Interit. Vettel triumf mes polemikave Alonso Lëgarën pas dy xhirosh. Kualifikueset Brazil 2014, Ribery kërcënon Spanjën, nuk janë më të pamposhtur.